ne jemi mbështetës dhe jemi formacioni politik që në krye të herës e kemi deklaruar dhe me akte vazhdojmë ta deklarojmë dhe ta mbështesim strukturën e posaçme antikorrupsion, GKKO-n dhe Biron e Hetimit, sepse janë për herë të parë në fakt, po shkojnë për para drejtësisë ata të paprekshmit, të politikës, të ekonomisë dhe të krimit. Dhe fundja, në të 34 vite, korrupsioni galopant, kapilar, që kanë përthyer vëndin, nuk është ndëshkuar. Dhe pra që kosa do të vazhdoj tjetë pa ndëshkuar shmëria, sigurisht në nuk kemi shpresë për eci dhe vëshvillin për para. Po, kur i besoni drejtësisë, pëse nuk i besoni dhe të gjitha argumentimit pas bardhjes vendimit të gjykatës apelit për çështjen e logos edhe të vulës? Fundja, si që është zëtuar? Tani, nuk duhet të ngatrojmë këto institucione. Për këto që unë citova më lartë, pra SPAK-u, GKKO-ja dhe Bëra e Timit, janë struktura që po bëjnë histori, dhe fakt politika nuk parin do të fusiduar të aty. Sepse janë pikërisht ata që po bëjnë atë që nuk kanë ndodhur 34 vite, që klasa politike nuk e ka lejuar, në fakt. Nuk ka lejuar që të ndëshkohet vetë, me gjithë zullumet që ka bërë. Por, ne respektojmë çdo përcaktim ligjor, dhe ne po bëjmë atë që është shkruar. Pra, nuk jemi dakord me këtë vendim, sepse e quajmë të padrejt, e quajmë të paligjshëm, e quajmë në shkelje, aty ka ndodhur një precedent i rrezikshëm, gjykata e apelit nuk ka zbatuar atë që gjykata lartë për cilën e ka quar të gjykata apelit. Pra, çështja të trajtohet në themel, të trajtohet vendimet e zhukrit, se si aty është shkelur, ka vend... atë që ka ndodhur aty brenda shkeljet që janë bërë, vula që është përdorur, si edhe shkeljet statutore. Fundja, ne po ngrejmë zërin dhe po duam që të ndodhë ndryshimi, që ne të kemi një kulturë tjetër politikë bërje, por njëkohësisht që në mos lejojmë që të triumfojë padrejtësia. Deri tani kjo ka ndodhur. Kështu